Këto janë pamjet pas përfundimit të operacionit policor në fshatin Lubetën të Shkupit. Policia financiare ekspozoi 12 ton duhan të tipit Virginia të importuar, sikurse u tha, nga vendet fqinje, Shqipëria, Serbia, Bullgaria dhe Greqia, të grirë e të bërë gati për shitje në rrugë të jashtëligjshme. Drejtori i policisë financiare, Arafat Muharemi, tha dje se në këtë mënyrë për vetëm një vit e gjysmë buxheti i shtetit është dëmtuar për 7.5 milion euro. Grupa na pravni i fizički licit. Një grupi personave juridik dhe fizik nga Maqedonia e Veri jo të kryen importin e duhanit të papërpunuar të llojit Virginia, që dallohet nga duhani vendor dhe sipas cilësisë, por edhe sipas mallësisë së gjetheve, kurse i njëjti nuk lejohet që të prodhohet në vend. Përpjekjet për vendosjen e rregullave e të liçmërisë në treg për luftimin e krimit të organizuar e të korrupsionit zdomen se janë legjitime dhe për të përshëndetur. Mirpo, prania e madhe e policisë dhe bastisja gati-gati e gjithë fshatit ka hapur debatin nëse operacioni në emër të luftimit të krimit të organizuar duhej të niste pikërisht nga Lubeteni, nga se, sikundër thuhet, ai nuk është qendër e mafjes së duhanit, për shkak se peshqit e mdhenj janë diku tjetër, është shkruan sot magazina ekonomike. Vëzhguesit ndërka që thonë se operacioni drejtuar nga policia financiare nuk i sjell pikas lidhje socialdemokrate, për shkak se kreu i saj vjen nga radhët e kësaj partije. Në të njëjtën kohë opozita shqiptare, por edhe ajo maqedonase, ka lëshuar një bërshëri akuzash në adresë të qeverisë, duke e cilësuar aksionin si përpjekje për spostim të vëmendjes nga ato që ajo i quan skandalet e përditshme dhe premtime të rrënshme. Lideri i VMRO DPMNE-s, Christian Mickowski, ditë më parë në studion e televizionit Klan, të thuash nuk gjeti asgjë të mirë në qeverisjen dyvjeçare të qeverisë Zoran Zaevit. Madje, ai pafshehur ironin përmendi edhe qytetin e Strumicës, kryetari së cilës ka qenë kryeministri aktual, dhe për hir të së vërtetës, kjo komunë është shquar për të mirë nga shumë si motra të saj në pjesën tjetër të vendit. Se razlikua točno, së to është niknua e na nova fabrika za... Dalohet, e sakt, me atë se po ngritet një fabrike re, ku ta diun, për përpunimin e kanabisit. Do të ketë disa arat të kanabisit atje në rrethinën e Strumicës dhe në Strumicë. Ky është parafërsisht dallimi nga Tetova. Këtu ende nuk kam parë asnjë art të tillë ku do të mbyllet kanabisi, për shkak se me siguri familja Zaev nuk ka interes për të investuar këtu. Ndaj për këtë arsye nuk kanë vendosur. Mirë po, licencën sigurisht se do ta merrnin ata ose ndonjë i afërm me ta. Opozita mbron qëndrimin se operacionin në Lubeten duhej të ndëshkonte vetëm personat e implikuar e jo të gjithë fshatin dhe po ashtu shtron pyetjen se përse nuk u veprua edhe në pjesë të tjera të vendit ku nuk është e vështirë të sigurohen prova.